Në lajme ndër të tjera do të ndihni. A janë të ndihshme zgjedhjet e 30 qershorit nga ana ligjore për televizionin Channel 7 Gjirokastër, ka folur avokat Ndriçim Seferi. 2 ditë përpara zgjedhjeve të 30 qershorit, delegacioni i Bashkimit Evropian në Shqipëri ka kërkuar qytetarëve të ushtrojnë të drejtën e votës. Sa është vlera e kanabisit të prodhuar në Shqipëri dhe cilat janë kanalet që hyrin në ekonomi dhe politik, është publikuar së fundi nga Zyra e Kombeve të Bashkuar. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plodekor. Ju përshëndes shikues të televizionit Kanal 7, jeni duke ndjekur edicionin informativ. A do të jenë të lishme zgjedhjet e 30 qershorit? Nga ana ligjore për televizionin Channel 7 Gjirokastër ka folur avokat Ndriçim Seferi. Shqipëria gjendet në një anarki ligjore dhe madje aktualisht kemi një farë grush shteti. Është ky opinioni i avokatit Ndriçim Seferi. Sipas tij gjendemi në momente ku institucionet nuk respektojnë njëra tjetrën. Seferi, pyetur nga televizioni Kanal 7, ka sqaruar ligjërisht pozicionin e presidentit Meta dhe të drejtën që atij i jep kushtetuta. Për avokatin Ndriçim Seferi, kjo situatë mund të zgjidhet vetëm nga gjykata kushtetuese, e cila për fat të keq për momentin nuk ekziston. Po, atëherë gjendja aktuale jo vetëm në qarkun e Gjirokastës, por në gjithë Shqipërinë kemi të bëjmë me një anarki. Anarki institucionale, ligjore, në shumë aspekte dhe sociale, mund të themi, saqë më kujton atë fjalimin e famshëm të Nolit afërsisht 100 vjet më parë, që ka mbajtur në parlament për 5 anarkit që ekzistojnë në shoqërinë shqiptare. Kemi një anarki dhe një farë grush shteti në kuptimin e mos respektimit të institucioneve me njëra tjetrën. Pra, kemi aktualisht dekret presidenti, i cili nuk respektohet nga mazhoranca, pra nga qeveria që është pushteti ekzekutiv, ndërkohë që kompetent për datën e zgjedhjeve është vetë presidenti, sepse këtë të drejtë ja ka dhënë kushtetuta. Pavarësisht sepse nuk është shprehur qartë në kushtetutë se ka të drejtë apo jo të dekretojë një datë zgjedhje dhe të vendosë një datë tjetër, këtë gjë mund ta zgjidhë gjykata kushtetuese, e cila sot nuk ekziston, dhe kjo është për faj të kësaj reforme, të aplikimit të gabuar të kësaj reforme, që peshën kryesore të këtij faji e mban mazhoranca. Prandaj situata është mjaft kritike, ka ndarë shqiptarët në 2 pjesë, në ne dhe ata, që kryeministri e përmend shpesh në takimet elektorale, dhe gjithë qytetarët janë në një konfuzion të madh, që çfarë të bëjnë, sidomos flas për atë pjesën ngri, që çfarë duhet të bëjnë në 30 qershor, që është një datë që ligjërisht nuk është për zgjedhjet, por që praktikisht gjithë pushteti, gjithë makineria e pushtetit kërkon dhe do ta zbatojë si datë zgjedhjesh. Kjo situatë kaotike ndau shqiptarët në 2 pjesë, duke i vendosur përballë 30 qershorit që ligjërisht nuk është i vlefshëm. Avokati Seferi jep dhe parashikimin e tij duke dhënë këshilla për të shmangur vepra penale elektorale për ata që nuk i dinë. Por ai nuk shmangas faktin që shkelje ligjore janë të mundshme dhe nga policia apo strukturat shtetërore. Me sa di unë, edhe në burimet që kam dhe në informacionet, as opozita nuk kërkon që të ketë incidente. Natyrisht që do përdori... Por nuk do të lejoj të votohet, sepse kështu kanë deklaruar të do të përdor si armën e saj të parë, do përdor fjalën. Nuk ka deklarime, normalisht ato nuk bën publike sepse kalojnë pastaj në vepra penale automatikisht, por nuk ka deklarime nga opozita që do përdor mjete të tjera të ndaluara nga ligji për të penguar qytetarët. Dhe për mua nuk duhet të ketë, realisht. Opozita, siç ka bërë deri më sot, duhet të luftojë me armën e saj fjalën, për të bindur qytetarët që të ketë një bojkot masiv të datës 30 qershor si zgjedhje, dhe votime në sakt se nuk janë zgjedhje me në një kandidat, sidomos qarku i Gjirokastës që shumica e bashkive ka vetëm një kandidat, dhe opozita do përdorë, siç u thash, vetëm mjete demokratike, ligjore për të ndaluar. Pastaj se dikush, një grup
i cili mund të mos jetë pjesë e opozitës, apo i cili në emocione sipër, në eufori e sipër, gjen metoda dhe duke parë edhe në zonat të caktuara dobësinë e forcave të rendit apo atyre që administrojnë zgjedhjet dhe gjen hapësira për të prishur procesin zgjedhor, ne nuk do t'ja faturojmë domosdoshmërisht opozitës këtë fakt. A ka mundësi që këto të ndodhin? Besoj se në zonat të nxehta ku PD-ja ka ose opozita është e fortë. Po. Si respondoni që ke? Besoj se në atë zonë ku ka qenë gjithmonë bastioni i të djathtës dhe i Partisë Demokratike, besoj se potencialisht do jetë zona që mund të ketë probleme, por këtë do ta marrë populli në dorë, do ta vendosin ata njerëz të cilët kërkojnë të bojkotojnë këto zgjedhje dhe të japin një mesazh qoftë qeverisë, qoftë këtyre kandidatëve të cilët dalin vetëm në këto zgjedhje, unë bëj çuditë si nuk u vjen turp që dalin në fushat elektorale kur s'kan asnjë përballë për të mundur. Domethënë është e çuditshme. Gjithashtu të japin edhe penale në 30 qershor. Po besoj se po. Unë them se po, ndoshta edhe nga njerëz të cilët nuk i din disa vepra të lehta penale që janë elektorale, nuk i din që janë vepra penale dhe mund t'i kryejnë pa e ditur. Po kjo nuk i përjashton nga përgjegjësia ligjore, duhet ta themi edhe këtë së pari. Dhe së dyti unë besoj që në këtë klim kaq të ndezur do të ketë dhe shkelje ligjore dhe procedurale edhe nga pala shtetërore, pra policia, ushtria, nëse do jetë në zonë të caktuara, apo qoftë dhe prokuroria për të marrë shumë persona në nënhetim, ndoshta edhe pa provë. Po natyrisht, domethënë ne kemi parë ngjarje që ndodhin në veri, të cilat nuk janë për t'u reklamuar për asnjë palë. Realisht po shohim që gjithë makineria shtetërore është vënë në lëvizje dhe u ka bërë si e fjalë, si diçka si fiksim gjithë qytetarëve që në qoftë po të dalin që të protestojnë atë ditë për zgjedhjet, që mos t'i lejojnë duke shprehur kundërshtinë e tyre me një tubim që është e drejtë demokratike e tyre, nuk flasin për djegje këzazëshe të tjera që janë shkelje ligjore normalisht, po ka thënë që dhe veprimet të tilla do meritojnë burgun. Dhe kryefjala e gjithë këtyre ditëve për të mbyllur gojën qytetarëve dhe për t'i friksuar ka qenë gjithmonë burgu. Gjithmonë prishja e karrierës së tyre, gjithmonë prishja e të ardhmës së tyre, mosdalja jashtë vendit, veprime të cilat kërkojnë të friksojnë një popull të tërë për disa veprime që ata i kanë demokratikisht të vendosura në të drejtat e tyre të njerëzit. Ditën e diel Shqipëria shkon në zgjedhje lokale, një proces në udhkryq pas dekretimit të datës së zgjedhjeve nga ana e presidentit Meta. Nga ky i fundit, shqiptarët kanë një datë të re zgjedhjesh, 13 tetorin. Nga ana tjetër, mazhoranca e qeverisë se një 30 qershorin si datë të zgjedhjeve dhe në pjesën më të madhe të bashkive, ajo është e vetme në garë. A do të jenë të lishme zgjedhjet e 30 qershorit? 2 ditë përpara zgjedhjeve të 30 qershorit, delegacioni i Bashkimit Evropian në Shqipëri ka kërkuar qytetarëve të ushtrojnë të drejtën e votës. 2 ditë përpara zgjedhjeve lokale të 30 qershorit, delegacioni i Bashkimit Evropian në Shqipëri ka bërë një deklaratë ku thotë se qytetarët duhet të ushtrojnë të drejtën e tyre për të votuar në mënyrë të rregullt dhe paqësore. Bashkimi Evropian thotë se çdo veprim dhune është i papranueshëm dhe i bën thirrje palëve politike të shmangin retorikën provokuese. Në deklaratë theksohet që procesi votimi do të vëzhgohet nga një mision ndërkombëtar i drejtuar nga OSBE-ODIHR me vëzhgues nga të gjitha vendet e Bashkimit Evropian. Qytetarët shqiptar duhet të jenë në gjendje të ushtrojnë të drejtën e tyre për të votuar në mënyrë të rregullt dhe paqësore. Duke pasur parasysh votime që do të zhvillohen më 30 qershor 2019, është e domosdoshme që qytetarët të ushtrojnë të drejtat e tyre e ta bëjnë këtë në mënyrë të rregullt. Është përgjegjësi e drejtpërdrejtë e të gjitha aktorëve politik për të siguruar veprimtarinë e votimit që të mos pengohet. Demonstrata e zhvilluar në Tiranë më 21 qershor ishte paqësore dhe të njëjtat vlera dhe parimet demokratike duhet ruajtur çdo fundjavë. Çdo veprim i dhunshëm apo çdo formë nxitje për dhunë janë absolutisht të papranueshëm në çfarëdo lloji rrethane. Të gjitha palët politike duhet të tregojnë përmbajtje dhe të shmangin retorikën provokuese. Ndërkohë procesi votimi do të vëzhgohet nga një mision ndërkombëtar i drejtuar nga OSBE-ODIHR që përfshin vëzhgues nga disa vende anëtare të Bashkimit Evropian. Të gjitha palët duhet të angazhohen në një dialog të mirëfill sa më shpejt që të jetë e mundur për të kapërcyer situatën aktuale politike në vend, në mënyrë që t'i përqendrojnë përpjekjet e tyre në procesin e reformave në rrugën drejt Bashkimit Evropian, thuhet në deklaratë.
Ndërkohë edhe OSBE Odir ka dalë me një deklaratë pikërisht në kuadër të 30 qershorit. OSBE kërkon nga partitë politike që të ulen në dialog pa kushte dhe të japin fund krizës politike. Aktorët politik të respektojnë proceset demokratike. Deklarata është nënshkruar nga kryetari i OSBE-s në detyrë dhe ministri i punëve të jashtëm dhe europiane i Slovakisë, Miroslav Lajçak, sekretari i përgjithshëm i OSBE-s Thomas Greminger, kryetari i asamblesë parlamentare të OSBE-s George Tsereteli dhe sekretari i përgjithshëm i palës së OSBE-s Roberto Montella. Ja çfarë thuhet në deklaratën e plotë të OSBE-s. OSBE ka ndjekur nga afër ngjarje dhe ka nxitur vazhdimisht të gjithë aktorët relevant që të angazhohen në një politikë konstruktive, të respektojnë proceset demokratike të vendit dhe të tregojnë përmbajtje. Tani më shumë se kur është e domosdoshme që aktorët shqiptar të punojnë së bashku për të thyer bllokimin aktual, për t'u angazhuar në dialog pa parakushte dhe për të siguruar që zhvillimi i zgjedhjeve të së dielës të jetë paqësor. Ne nxisim të gjitha palët e interesuara që të mbështesin sundimin e ligjit, të respektojnë rolet kushtetuese të institucioneve përkatëse demokratike dhe të drejtat themelore, njëkohësisht të shmangin dhunën dhe nxitësit e akteve të dhunshme duhet të mbahen ligjërisht të përgjegjshëm. Ne gjithashtu u bëjmë thirrje institucioneve të zbatimit të ligjit që të përdorin masa proporcionale, duke pranuar të drejtën e shqiptarëve për mjete paqësore të protestës. OSBE dënon ashpër sulmet e fundit të dhunshme që synojnë organet përgjegjëse për organizimin e zgjedhjeve në komunat anë e mban Shqipërisë, duke dëmtuar shkollat dhe materialet e votimit. Të gjitha kontraditat politike dhe administrative duhet të zgjidhen në përputhje me sundimin e ligjit dhe proceset ligjore. Çdo përpjekje për të prishur procesin demokratik përmes veprimeve të dhunshme ndalon përparimin e Shqipërisë dhe njollat e reputacionit ndërkombëtar të vendit. Çdo shkelje ligjore lidhur me zgjedhjet, duke përfshirë blerjen e votave, shpërdorimin e burimeve publike dhe ushtrimin e presionit lidhur me zgjedhjet për punojësit e sektorit publik, duhet të rezultojë me pasoja të përshtatshme ligjore. Duke pasur parasysh përparimin e vendit në fushat kryesore gjatë viteve të fundit, të shprehura me miratimin unanim nga të 56 vendet e tjera pjesëmarrëse për ofertën e Shqipërisë për të kryesuar OSBE në vitin 2020, ne jemi të bindur se Shqipëria do të jetë në gjendje të bëjë përparim nëse një ndjenjë pjekure e përgjegjësisë lidhur me përparimin e vendit dhe reputacionin nxite në vend. Si gjithmonë, OSBE-ja është e gatshme, si përkrahas dhe mik, të punojë me institucionet kombëtare drejt avancimit të prioriteteve të vendit, në fund të fundit në interes të gjithë qytetarëve të Shqipërisë. Pas 30 qershorit, OSBE do të mbështesë fuqishëm përpjekjet e riforcuara drejt reformës në vend, duke përfshirë edhe atë në lidhje me gjyqësorin, sipas kërkesave dhe aspiratave të popullit shqiptar, thuhet në deklaratën e plotë të OSBE-s. Sa është vlera e kanabisit të prodhuar në Shqipëri dhe cilat janë kanalet që hyrin në ekonomi dhe politik, është publikuar së fundmi nga Zyra e Kombeve të Bashkuara. Në Shqipëri janë asgjësuar 2.56 milion rrojnë kanabis në 2016, që përkon me vitin ku kultivimi bimës së ndaluar u bë masiv, sipas raportit vjetor të doganave për 2018, të publikuara së fundmi nga Zyra e Kombeve të Bashkuara për drogën dhe krimet. Në vitin 2017, kultivimi radhe në Shqipëri u asgjësuan 67.000 bimë, pra në total në 2 vjet u asgjësuan rreth 2.6 milion rrojnë kanabis. Për vitin 2016, sipas të dhënave të UNODC-s, Shqipëria renditet e 10-ta në botë për nga sasia e kanabisit të asgjësuar për vitet 2016 dhe 2017, ku rekordin e mbajnë Paraguay dhe Filipinet, përkatësisht me 36.5 dhe 26.4 milion rrojnë të asgjësuara. Raporti përdor një sër treguesish për të identifikuar se ku ka të ngjarë të ketë kultivim dhe prodhim kanabisi, si hektarët e kanabisit të asgjësuar, numri bimëve të asgjësuar dhe urgjina e kanabisit të asgjësuar. Shqipëria identifikohet nga Zyra e Kombeve të Bashkuara për drogën dhe krimet si prodhuesi më i madh i kanabisit në Europën Juglindore për periudhën 2010-2017 dhe një nga 3 shtetet që është përmendur më shumë në raportet e viteve të fundit për tranzitimin dhe kapjen e kanabisit së bashku me Holandën dhe Spanjën. Bazuar në të dhënat e rrojnëve të asgjësuar është bërë një vlerësim për të ardhurat që mund të jenë gjeneruar nga kultivimi i narkotikëve. Vlerësimet janë se është asgjësuar minimalisht më pak se gjysma e prodhimit, rreth 40 deri në 45% e tij. Pra minimalisht janë rreth 3.2 milion rrojnë të prodhuara që janë hedhur në treg ose mund të kenë mbetur stok në magazina. Burime nga tregu shpjegojnë se rendimenti minimal i bimës, që ka periudhë kultivimi 6 mujor, është 1 kg për një rrojnë me një çmim mesatar, përfshirë kostot e prodhimit, përpunimit, magazinimit dhe transportit. Në pjesën shqiptare është minimalisht 700 euro kilogrami. Ky çmim ra për shkak të zhvlerësimit të bimës nga superprodhimi. Si rrjedhoi kalkulimet për rreth 3.2 milion rrojnë me një të ardhur mesatare në anën shqiptare për 700 euro kilogrami, sugjerojnë se vlera e 3.2 milion rrojnëve që kanë shpëtuar asgjësimit për periudhën 2016-2017
është rreth 2.2 miliardë euro, një shifër kjo që është gati sa 20% e prodhimit të brendshëm bruto të vendit. Dy kanalet ku ishte më e dukshme hyrja e parave informale ishte te kursi i këmbimit dhe i ndërtimit. Nga mesi i vitit 2016, pasi kishte kapur stabilitet rreth 138-140 lek për 5 vite radhazi, euro filloi në çmimin e pandalshëm, duke zbritur në 135 lek në fund të vitit 2016. Kjo periudhë përkon edhe me kthimin e Shqipërisë në një qendër të kultivimit të kanabisit, që shtoi ofertën për valutë në vend. Rënja vijoi edhe në vitet në vijim dhe aktualisht euro luhatet në rreth 122 lek, në një kohë që deficiti llogarisë korrente nuk ka shënuar një përmirësim aq të madh sa të justifikojë këtë mbiçmim të monedhës vendase. Lidhja më e dukshme e përdorimit të parave informale në periudha elektorale ishte kur në datën 27 qershor 2017, 2 ditë pas zgjedhjeve të përgjithshme, euro u këmbye me 131.98 lek, me ulta që nga gushti vitit 2009, nga 134.87 lek që këmbej në 19 maj, ku filloi zyrtarisht fushata duke treguar për këmbimet larta valutore për gjatë fundjavës së zgjedhjeve. Kanali i dytë është ai i ndërtimeve masive. 2 vitet e fundit lejet e ndërtimit kanë shënuar rritje të dukshme, sidomos në kryeqytet. Sipas Instat për të gjithë vitin 2018, janë dhënë leje me sipërfaqe prej 940.000 metra katror, nga 521.000 vitin e mëparshëm, me një rritje prej 80%. Vetëm në 3 mujorin e 4 janë dhënë leje për një sipërfaqe ndërtimi prej 456.000 metër katror, ose 70% e sipërfaqes së dhëngjisej në vend për leje ndërtimi po për këtë periudhë. Ritmi i lartë i 3 mujorit të 4 të 2018-s vijoi edhe në janar-mars të këtij viti. Vetëm në 2018 janë dhënë në kryeqytet 388 leje për një sipërfaqe ndërtimi prej rreth 940.000 metër katror, me një rritje prej 80% në raport me vitin e kaluar sipas të dhënave zyrtare nga Instat. Ekonomia shqiptare, e cila zyrtarisht sipas anketës strukturore të Instat deklaron fitime vjetore prej rreth 1.2 miliard eurosh në të gjithë sektorët, nga e cila 188 milion euro vijnë nga ndërtimi, nuk ka kapacitete që të gjenerojë likuiditete për projekte kaq të mëdha në fushën rezidenciale, ndërkohë që dhe bankat janë të tërhequra nga financimi i ndërtimit. Të dhëna të tjera sugjerojnë se pas vitit 2017 me rënien e kultivimit të kanabisit, këto para janë investuar dhe në droga më të forta si kokaina dhe heroina, teksa në shkurt të vitit kaluar u kapën 613 kg kokainë në Durrës dhe u zbulua po atë vit një laborator heroine në Has. Këtë vit kanë vijuar kapjet e ngarkesave me kokainë në Maltë të nisur nga Kolumbia me destinacion final Shqipërinë. Në fakt, të dhëna zyrtare të Instat tregojnë se vitet e fundit janë rritur ndjeshëm importet, fillimisht të bananeve dhe më pas të paletave të drurit nga Kolumbia, një shtet me të cilin nuk ishin pothuajse asnjë marrëdhënie tregtare deri në vitin 2016 dhe që njihet si një qendër botërore e prodhimit të drogave të forta. Shifrat e Instat tregojnë se në 3 muajt e parë të këtij viti nga Kolumbia u importua në Shqipëri mallra me vlerë 670 milion lek, me një rritje prej rreth 60% në raport me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Përqendrohemi në këto momente në zhvillimet më të fundit që vijnë nga rajoni dhe bota. Pretendenti për shtëpinë e parë demokrati Joe Biden është sulmuar ashpër për racizëm në një debat televiziv me 9 rival. Senatoria Kamala Harris e sulmoi atë duke përmendur punën e tij dekada më parë në Senat me kolegë demokrat, të cilët favorizuan diferencimin racor. Po ashtu ajo tha se Biden kishte kundërshtuar një politik që kishte synim nxitjen diversitetit në shkolla. Nga Joe Biden thanë se kjo ishte portretizuar keq pozicionin e tij, duke këmbgulur se ai kishte hyrë në politikë për të mbrojtur drejtat civile. Kandidati konkurrent për të marrë postin e presidentit dhe republikan Donald Trump. 20 kandidatë kryesorë do të sfidojnë mes tyre, ndërsa fituesi në zgjedhjet e konventit të Partisë Verë Jashtme përpara se të përballen me Trumpin në zgjedhjet e nëntorit 2020. Hungaria nuk e jep Nikolav Gurevskin. Gjykata e Budapestit refuzoi kërkesën e Ministrisë së Drejtësisë për ekstradimin e ish-kryeministrit Maqedonas. Pamjet filmike treguan Gurevskin ndërsa dërgoi në sallën e gjyqit me pranga në duar. Gjykata penale në kryeqytetin Maqedonas e dënoi në 2018 me 2 vite burg i shefin ekzekutivit lidhur me rastin e blerjes së një makine Mercedes për rreth 600.000 euro me para të buxhetit të Ministrisë së Punëve të Brendshme në vitin 2012. Ai akuzohet edhe për organizimin e sulmeve të përgjegjshme në parlamentin Maqedonas, ndonse ai u mor pasaporta. Gurevski arriti dhe largoi nga vendi duke kaluar përmes Shqipërisë për të gjetur në fund strehim në Hungari, ku siguroi azilin me kohë rekord. Deri dhe në një raport të Parlamentit Evropian për Maqedoninë, eurodeputetët patën kërkuar një paragraf shtesë për dorëzimin e Gurevskit tek autoritetet maqedonase, por duket se asgjë nuk ka efekt mbi Budapestin. Vet Gurevski pretendon se vendi i vet, jeta e tij është në rrezik dhe se ka pasur kërcënime se mund të vritet në burg.
Ministri i Brendshëm italian Matteo Salvini ka dhënë alarmin. Rruga ballkanike sipas tij është hapur sërish dhe në korrik do të nisin për këtë arsye patrullimet e përbashkëta me palën slovene. Por nëse fluksi emigrantëve nuk frenohet, atëherë situata ekstreme kërkon masa ekstreme, ku nuk përjashtohen ndërtimet e barriera fizike në kufi, siç kanë edhe vendet e tjera europiane, deklaron ai. Guvernatori i rajonit Friuli Venezia Giulia është shprehur i gatshëm të kërkojë pezullimin e Tratatit të Schengen në rast se nuk do të arrijë të bllokojnë emigrantë që mbrin nga toka në kufir me Sloveninë. Salvini e kishte njoftuar përpara pak ditësh bashkëpunimin sloven në rajonin kufitar, i cili thuhet të nis në një korrik. Rrugët e tjera izoluar tani po forcojmë vigjilencën për të mbrojtur kufin tan toksor. Pas vitesh të tëra Italia nuk është më kamp për klandestinët në Europë, ishte komenti i numrit 2 të ekzekutivit italian. Numri emigrantëve të mbritur nga deti në Itali ka një rënje të ndeshme 85%, krahasuar me vitin që shkoi, por ndërkohë sipas mediave italiane rezultojnë në rritje të fortë kalimit përmes rrugës ballkanike që çon në Friuli Venezia Giulia. Vetëm fundjavën e kaluar policia italiane ra në gjurmë me 100 klandestinëve, të cilët ishin thuajse të gjithë pakistanez e që kërkuan me njëherë mbrojtje ndërkombëtare. Në total, numri të huaj pa dokumenta të rregullta që janë ndikuar nga autoritetet italiane në afërsitë të zonës kufitare slovene gjatë 5 muajve të parë të këtij viti është mbi 650, ndërsa për gjithë 2018 shifra ka qenë 446. Qindra zarfikës dhe ushtar janë mobilizuar dhe përpiqeshin që të vinë kontroll një zjarr që ka shkatëruar mbi 6500 hektarë verilinje të Spanjës, që është duke përballur njësoj si gjithë Europa me një të nxehtë ekstrem. Zjarri që kishte filluar dje në mesditë në një pulari industriale pranë fshatit Latore deri Spanjol në provincën e Tarragones në Katalunjë, ka sjellë mobilizimin e 350 zarfikëse dhe 230 ushtarëve, si rreth 15 njësi ajrore. Sipas shërbimeve të agjencisë pyjore në Katalunjë, origjina e zjarrit vjen për shkak të shfrytëzimit të shpendëve ose nga akumulimi i glasave të pulave që është fermentuar dhe shtruar në një zjarr të papritur për shkak të temperaturave shumë të larta. Sipas shefit të zjarfikëse Antonios Ramos, një zjarr i kësaj madhësie në këtë rajon ka rënë vetëm 20 vite më parë. Zjarri mund të ketë prekur deri tani 20.000 hektarë në zonën të mbjellë me pemishte, ulli dhe vreshta. Duke lënë pa zhvillime nga rajoni dhe bota, vijmë sërish me informacione në vend dhe përqendrohemi tek fusha e sportit. Luftëtari ka marrë një sulmues me histori të frikshme, i cili tronditi Greqinë në vitin 2014. Luftari ka arritur marrëveshje me sulmuesin e Olympiakosit Michael Olatain. Ky lajm ka bërë jo pak bujë në mediat greke gjatë ditëve të fundit. 26 vjeçari nigerian ka një histori të frikshme në Greqi. Pasi në 3 mars 2014, teksa po luajti derbi Olympiakos para Athinaikos, humbi ndjenjat në fushë dhe për disa minuta nuk luajti futboll. I zbuluar nga verja në vitin 2011 transferua 2 vite më pas tek Olympiakosi. Po për shkak të problemeve me shëndetin, karriera e Olatain mori një goditje të madhe pikërisht momentin më të mirë të tij, kur në 16 ndeshje kishte shënuar 8 gola me gjigantët grek. Po çfarë ndodhi në 5 vite më parë dhe si ishte vërteta historisë së Olatain që pritet të luajë për luftëtarin sezon e ri? Sipas mediave greke, Olatain kishte marrë një goditje në zemër që në gjuhën mjekësore quhet miodokard akut. Pas testit mjekësor rezultoi se bëhet fjalë për një rast të butë miokardit akut. Problemi lojtarin kishte të bënë më tepër me një inflamacion të muskujve të zemrës që shpesh shkaktohen nga një infeksion. Ai qëndroi 7 muaj jashtë fushave derisa u rikthye normalisht si pjesë e grotelis në formë muazimi në pjesën e dytë sezon 2014-2015. Më pas për një sezon luajti te Twente në Holland, por pa mundur të lërgjurëm. Shkëlqimi Olympiakosi mbeti thjesht një kujtim pasi karriera nigerianit u zber shumë pas goditjes që mori. Kjo ka tronditur mbar opinionin sportiv në Greqi, sepse sulmuesi cilësohet si një talent i madh. Dje një portal grek ndër të tjera në lidhje me nigerianin shkruante: "Olaitani rekord të vazhdoi karrierën e luftëtarit Gjirokastrës. Trasferimi i tij është shumë i vështirë për të realizuar." Nigeriani mbyll sezon me fanellën e Apollo Point. 2 javë më parë, klubi qipëriot Anja Panja zyrtarizoi por Olaitani për gënjeshtër këtë lajm dhe lat kuptoi se do të kthehet në Greqi tek Apollos Kamarias. Si përfundim as kjo lëvizje nuk u realizua se pse që kthehet tutje ai do të luajë për luftëtarin. Ekipi Gjirokastrit është në lindje futbollit në vendin fqinj dhe ofron një kontratë me shifra të larta, duke siguruar okein e Olatain. Përqendrohemi në këto momente tek parashikimi i motit. Grafika na prezanton parashikimin e motit për ditët në vijim.
channel7gjirokastër.online. Faqja e zërit ton të përbashkët. Mjafton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokastër Online. Mund të na ndiqni kudo ku ju ndodheni. Lajme minut pas minute, emisione, kronika, shtypi i ditës, foto lajm, kulturë, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live. Channel 7 Gjirokastër.online. Ajo që ju duhet. Zëri joni përbashkë. Me parashikimin e motit e kemi mbyllur dhe këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për humbjen tuaj, bashkë mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot